Ndërkohë që vendi është në krizë dhe shqiptarët nuk po ushqejnë dot familjet, Aksi ka gatuar vjedhjen e radhës nga taksat e shqiptarëve. Agjencia Kombëtare e Shoqërisë Informacionit ka vendosur të zhvillojë një tender prej 1 miliard lekësh duke paracaktuar fituesin. Në tenderin e hapur nga Aksi kanë marrë pjesë vetëm dy kompani. Kompania e parë, Integrated Security Solution, nuk ka paraqitur ofertë ekonomike, ndërsa kompania e dytë, IVA Electronic dhe Image and Communication Development, kanë paraqitur një ofertë afër fondit limit prej 1 miliard lekësh. Qartësisht, fituesi është i paracaktuar sepse një nga dy kompanitë që ka marrë pjesë nuk ka paraqitur ofertë. Nëpërmjet kësaj vjedhje të pastër, 1 miliard lek nga taksat e shqiptarëve do t'i paguan IVA Electronic dhe Image and Communication për një sistem të monitorimit të inspektorëve, që në fakt rezulton i ndërtuar që prej vitit 2013.